Vjojmë të flasim sërish pra të se çfarë ka ndodhur sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për sigurisht për të bërë edhe një shpjegim politik, jo vetëm duke u lidhur me fakte se çfarë ka ndodhur sot. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente Erdogan Shqipoli, studiues, drejtë për drejtë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shpend Gashi, pedagog. Mirëmbrëma zoti Shqipoli, mirëmbrëma zoti Gashi. Faleminderit që jeni me mua në këtë intervistë. Mirëmbrëma. Zoti Shqipoli, do data nisnim së bashku. Si e shihni ju atë se çfarë ka ndodhur sot? Një stuhi, le të themi reagimesh, ka shkaktuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pritet të ketë ndikime politike. Si e shihni ju? Zgjedhjet në Amerikë gjithmonë janë zgjedhjet që mbahen shumicën e kohës në televizion, në media. Edhe tash kemi hyrë në një periudhë shumë të rëndësishme për Amerikën, për zgjedhjet në Amerikë, pasi që në nëntor do të ketë zgjedhje për Kongres. E tash, çfarë do që të bëhet, ajo do të lidhet sikur një akt politik. Por, ajo se çka ka ndodhë me Zoti Trumpin edhe me një fulumtim të FBI-t, nuk është e papritur, sepse ka kohë që njerëz të flasin, ka kohë që Kongresi Amerikan kërkon nga administrata e Trumpit disa dokumente ose më shumë informata për një sëri investigime. Kjo është aty investigimin në lidhje me 6 janarin, pastaj dokumentet që nuk është dashur të janë në duart e presidentit, por në arkiv, edhe disa investigime tjera civile në New York. Po, si shpjegohet faktin që FBI, Ministria e Drejtësisë, nuk kanë dhënë asnjë koment lidhur me këtë ngjarje, as nëse kanë kryer kontroll, as çfarë kanë gjetur në shtëpinë e Donald Trump. Gjithçka bazohet në atë se vetë zoti Trump ka deklaruar. Po, janë dy përgjigje në këtë pytje. Një është që e di historikisht që FBI është shumë sekrete kur mirët me këto investigime ose me çfarë do hulumtime ose investigime. Do thonë është shumë herët që ata të dalin me një prononcim. Edhe e dyta është që presidenti Trump është një njeri shumë populist që ai normal që do ta përdor këtë për avantazhin e vet. Nuk e di sot sa është dalë në media në Shqipëri, po ne në Amerikë që marrim e-maile prej kampanjave të ndryshme, pasi studiojmë ato kampanja, kemi marrë një email në mëngjes që tash presidenti Trump ose kampanja e presidentit Trump kërkon parë nga suportuesit e vet që pasi që FBI ose demokrat si pas ti e ka nis një gjyeti shtrigash edhe ai tash kërkon donacione nga mbështetësit e ti. Do me thonë që presidenti Trump këtë tash do të apërdor sa ma shumë për kampanjën e ti që do t'jetë në 2024. Zoti Gashi, ju si e shihni këtë ngjarje që ka ndodhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës ku implikohet zoti Trump? Unë preferoj të shikoj të gjithën në rrafsh politik dhe nuk do t'i futem fare rrafshit juridik, sepse besoj se asnjëri nga neve që jetojmë në Shqipëri apo kemi marrë formimin shqiptar, t'japim identitetet tona juridik, se FBI apo Departamenti i Drejtësisë nuk jep informacione të kualifikuara për t'i marrë neve vesh. Po pse politika atëre? Pse doni t'i jepni da diskutoni vetëm në rrafshin politik? Sepse të rrafshin politik përfshihet dy gjëra shumë kryesora. Të dy aktorët të cilët përplasen me njëri tjetrin. Që në fund ditës, derivatet juridike, emocionale, sociale, janë produkti këti battlefieldit, janë produkti kësaj përplasjes këtyre dy poleve. Që do të thotë, kjo lloj lufte nuk ka filluar tani më. Kjo është vazhdimi i gjithë përplasjes që ka ndodhur në Kapitol pas problemeve Trump demaskoi në Tonza për
fitoren e pamirituar dhe të vjetër nga demokratët. Sepse ne nuk po flasim për pretendimet e Zotit Trump dhe si ka nisur e gjithë historia që ka vajtë deri këtu. Për aq ko Trump akuzuar për asimilim të dokumentacionit kualifikuar dhe nëse ne vrem argumentin mbi gjithë teorinë që ky zotria që ka qenë presidenti i Shteteve të Bashkuarave për 4 vjet pas ka pasur të drejtën apo fuqinë për t'i marrë të gjithë dokumentacionin e duhur administratës e Shtëpisë Bardh, atëherë neve automatikisht duhet na bjerë besimi dhe vetë institucioni i Shtëpisë Bardh. Pra, në momentin që në Shtëpinë e Bardh ndodhin këto lloj skenimesh, imagjino çfarë ndodh në politika më në demokracira më të brishta. Prandaj dua pra, zoti Gashi, ju mendoni se ky është një skenim? Skenim që po i bëhet, skenim politik që po i bëhet presidentit Trump, sikur ai ka marrë disa dokumenta të klasifikuara të Shtëpisë së Bardh? Un besoj, nuk besoj tek skenimi. Un thjesht po cilja të gjithë qasjen time si e logjikoj unë nga. Po pra, po çfarë realisht më thatë politike? Do të thon çfarë i ka marrë apo jo Donald Trump këto dokumenta? Unë kam të cita di e ka marrë Donald Trump apo jo, por ideja është për aq kohë sa nuk flet gjykata federale për të lloj çështje, ne nuk kemi pse ta diskutojmë. Edhe për aq kohë sa Departamenti i Drejtësisë dhe vetë PBI nuk kanë cilë e informacionit. Po përse mbetet politike atëre? Përse duhet jetë politike? Ja përse mbetet politike, se e thasë dotria, kolegu, pak më para, se ta mere unë fjallën. Ngjelet politike për të vetë me në arsye, se në momentin që ti nuk e jep dot me formë vendimit prerë që kjusë dotria i ka bërë apo nuk i ka bërë të loj aktesh, ti i jep ati favorizimin... Po mund tjetë në fazën e hetimeve, zoti Gashi, mund tjetë në fazën e hetimeve dhe nuk mund të shprejt FBI, apo jo, mund tjetë në fazë hetimesh. Sot e këtë ditë e BBC News, CNN, gjithë, ato pak media ndërkombëtare që u kam djegur, po flasim për një loj lukte civile në tojnëta, cila po përpiqe si ta kapë Amerikën. Sepse në zgjedhjet e fundit Amerikës, ishte me të vërtet fitore e demokratëve kundër republikanëve. Luftë civile kush po? Luftë civile orkestruar nga kush? Një luftë civile nuk ka orkestrim. Po pra po, kush po, në interes të kujt? Kush po e bën? Kush po e nxit? Si kush po e nxit? Në momentin... Po thatë luftë civile pra që... Po Donald nuk... Në qofë se nuk e merë vërtet, nuk e vërteton do të njëri që këtë i ka marë gjithë të informacionet. Normale që do jetë njëri u e cili do të njëri populizmin. Dhe pasaj në moment del në shesh, nuk e kontrolon do të më energjin e masës. Nuk ka më pajtora do, nuk ka më shkaktarë. Po, mirë, po, të kalim pak fjallën zotit Shqipoli, nuk e disa mund do të ndishnit, pasi kështë edhe pak probleme me disa shkëputir e pasere me audio. Në ndoj që zotit Shqipoli? Po, e ndoqa pak me shkëputje, po vetëm që ka mundu me thonë është që ky është një hetim. Tash, ne nuk dim se është hetimi në lidhje me ato dokumenta apo ndo një hetim tjetër. Mundet me qenë edhe hetimi që është për një investigim në New York që është investigim civil që ka lidhje me organizatën Trump dhe me taksat e tyre. Që, po, normal që nuk edhe unë nuk presë që është për ata sepse pasi edhime dhe profilim e zotit Trump, atëhere FBI nuk do të ose Departamenti i Drejtësisë në Amerikë nuk do të hynte ashtu në një, dëmë thonë, në shpin ish presidentit pa pas diçka shumë serioze. Tash, historikisht në edhim që FBI nuk prononcohet për të sana, edhe gjithashtu kjo është vetëm hetim momentalisht, po mundet me qenë politik. Njëtën ko, aj që e ka nënshkru hetimin ose ajo se që ka këndonë në Mar-a-Lago, ajë shefi i FBI, sepse në një hetim të tilë, ajë du të vi nga lartë, ajë është, ajë ka arë si shefi FBI-it nga vetë presidenti Trump.
Është politik, gjithçka në Amerikë është politik. 10 ditë ose 2 javë para para zgjedhjeve. Po, është zgjedhur nga presidenti Trump, por tashmë nuk vepron për llogaritë e Zotit Trump. Po, po çfarë do të thonë është që nuk është diçka si gjueti shtrigash që demokrat që pretendojnë republikanët. Po. Po, po, se për shembull edhe në vitin 2018 ka qenë FBI që ka hap një hetim kundër Hillary Clinton edhe vetëm 2 javë para zgjedhjeve edhe ajo i ka humbë aty 2-3% votave që kanë qenë shumë një përqindje e madhe për atë kohë. Do të thonë FBI në Amerikë un nuk pretendoj që Amerika është, do të thonë, një shtet që gjithçka punon si duhet, po pak a shumë FBI-i është shumë është shumë e lirë në hetimet e tyre që i bëjnë. Po, zoti Gashi nuk ishi dakord me diçka ndërsa fliste zoti Shipoli. Çfarë konkretisht? Nuk jam dakord me atë që thotë zotria, po thjesht nuk po flisim një në linjë. Sepse unë kur flas për politikë, nuk flas është tul politikë. Kur flas për politikë, është veprimtari politike, që do të thotë çfarë sjell kjo për klasë tani. Se juridikisht ne nuk mund ta gjykojmë dot, sepse janë instanca juridike shumë më të mëdha se sa neve. Po politikisht, pra ka një variabël. A do ketë rënje totalisht që pritet me shumë mundësi të ndodhi kjo gjëja. Donald Trump del kryetari i republikanëve dhe del kandidat i republikanëve në zgjedhjet e ardhshme të 2024. E treta, Donald 1 milion, 70 milion amerikanë, cilët janë mbështetës ti, dhe që e ka vërtetuar jo më lartë se në zgjedhjet e kaluara, mund t'i mobilizoj dhe të bëjnë gjithë direktivave shtetërore që vjen nga administrata republikane. Pra, unë them që t'i shtrojmë të treja këtë lloj çështje. Ne nuk mund të flasim dot për FBI, ne nuk mund të flasim dot për departamentin e drejtë, sa do që neve kemi shumë dëshirë të merrem me këtë punë, thjesht nuk mund të flasim dot se nuk kemi prova. Po sa mund të ndikoj politikisht kjo mbi zotin Trump, zoti Gashi, sa mund të ndikoj kjo politikisht? Po personalisht tani futet tek analiza personale. Personalisht unë mendoj se zoti Trump nuk i ka pozitët e pavarshme në qoftë se ky skandal vërtetohet, por edhe në qoftë se ky skandal hipotetik është nën hetim, prap, pozitat e zotit Trump nuk janë shumë pavorshme. Por nga ana tjetër, ndihma në tonë dhe që i vjen zotit Trump, është që Amerika nuk është në ditët e veta më të mira. Ndo shta në 30 vjeçarin e punit, është në betët. Sepse inflacioni është rritojnë edhe shumë qështje tjera të brëndshme. Dhe klima politike në Amerikë, si asë njëherë më parë, nuk ka qenë kaq e acaruar midis republikanëve dhe demokratëve. Pak në kështu si që e shofun. Dhe në qofë se ka në i president amerikan, i cili duhet ishe në nëhetime dhe duhet të futejnë burga që në zëtërije e cili ka inskenuar skandalin e Watergate-it, tashmë i vërtetuar se skandal. Dhe në qofë se ati i arruetur privilegjit dhe veta, si president, si njëriu i parë për 4 vite apo për 8 vite që donte me qëndrua e, nuk i ka ndodhur kjo gjë, atëherë pse duhet ndryshohet standardi në 2022-shën, 2023-shën? Për një president i ka humbur, mendon që i ka humbur pamjet. Zoti Trump sot e kësaj dite e pranon dhe është i bindur që zgjedhjet e veta janë të vjedhura. E ka deklaruar në çfarë do lloj emisioni dhe çfarë do lloj deklarate publike diket vetën dhe ndërkohë nuk i kushten edhe gjyqësi shtrigash. Dhe çfarë bën kjo? Mua nuk më intereson fare se a është Trumpi, a është Bideni, se për mua ka rëndësi Amerika në politikën e jashtme, nuk ka rëndësi politikën e brendshme. Ajo që për mua ka rëndësi është se si do duket, çfarë imazhi jep Amerika sot në botë. Prandaj thashë t'i japim çështje politike, pikë çështje. Po, e kuptoj. Vendari politike, cili është mesazhi i Amerikës sot në botë? Po. Kjo së pari kjo është pse unë po flas çka bën FBI ose se çka është duke ndodhur, ose pse unë mendoj që ato kanë qenë pyetjet
e këtij emisioni sot dhe po mundohem ta jap një analizë ose një shpjegim timin se si i shoh sendet këtu prej Washington DC ose çka po folet në Washington DC. Po përndryshe edhe unë pajtohem që këto veprime kanë implikime në politikë. Tash janë dy scenario, unë se mendoj ato tretën që zotri Gashi e mendon, unë mendoj që janë vetëm dy scenario. Një scenario është që kjo do t'i kthehet negativisht presidentit Trump, edhe dyta është që kjo do ta fuqizoj mbështetjen e tij na mbështetjen për zotin Trump nga ekstremistët e djathtë. Tash nëse unë nuk mund në një ndëgju se po të përndojnë në Drigashi, po vetëm, nëse më lejnë, vetëm... Dhe ta përfundoj, edhe mund të plisim më pas, o Drigashi. Po. Edhe një është që kjo varet se çka do të ndodhë në tardhmen. Do me thonë që një nëse kjo hetim del që është i sakt, ose që ka, që është që ka ndo një krim, atëhere presidenti Trump mundet të mos ketë të drejt të garoj në zgjedhjet e ardhshme. Po në anën tjetër, nëse del që ka qenë vetëm një hetim dhe që nuk ka të bëj me ndonjë krim, ose nëse në atë kohë del që zotri Trump është i pafajshëm, atëherë kjo do të ketë një implikim shumë pozitiv për zotri Trumpin, sepse ne e dim që e djatha ekstreme dhe e majta ekstreme ushqehen prej konspiracioneve të tila. Në Amerikë, momentalisht problemin matë madhë e kanë ata që jënë në qendër, republikanë edhe demokratë në qendër, sepse në partit e tyre, ata kanë polarizim shumë të madhë me ekstremet në partit e tyre. Do me thonë që ata i kanë problemet e vetë. Si demokrat, ashtu edhe republikan. Po, të t'i Gashi, do një të ndurhynit për diçka? Unë s'kam se si, më thonë, nuk kam që t'i ndurhynit e analiza e vetë. Nëse do një të thoshit diçka në lidhe me atë që tha zoti Shipuli apo jo? Doja t'i thoshit studius, të pakën kërën e parë që unë betë, edhe variablin e dytë që fitonë, dhe të marrë variabli treqë të përplasën, të e luta civile që ne dhe temi, është përplasë e interesave ku nuk bjen në dilë, nuk bjen negociata, të dyja palët. Dhe për aqë ko sa të nëkryen e timet, neve dim shumë mirë edhe historinë e famshme, zotria, mishën se e tonë në USA, duhet të di dhe rastin e famshme në O.J. Simpson, që gjithë e dimi që ishte fajtor, po e timet e nëzorë një fajtor. Dhe gjyqi ishte me vite. Për aqë ko sa këto hetimet kryen, nuk po kryet për një njeri të thjesht American citizen, po kryet për një personi cili ka qenë i pari mbi 350 milion dhe është përfaqësuesit paktës gjysmë për tyre, që sot e mbështesin. Dhe gjyqi do ketë ngarkesë shumë të madhe, si politike, si juridike, si ndërkombëtare, e gjitha këto me. Pra po flasim për një gjyqi cili po bëhet për një president Amerikës, i cili ishte njeriu më i fuqishëm i botës për 4 vite. E qartë. Dhe ky lloj. Ama ende nuk po flasim për një gjyq. Ende nuk po flasim për një gjyq. Zotri Gashi, nuk po flasim për gjyq. Ne jemi duke të bërë. Atëherë se ka nuk bëhen hetimet na nuk është e pamundur sepse ka dhe probleme me keni dhe probleme me audion zoti Gashi dhe ndoshta është e pamundur. Po, diçka të fundit zoti Shqipuli për ta përfunduar këtë diskutim. Po, në Amerikë, shumica e hetimeve nuk shkojnë në gjyq. Edhe pastaj, edhe ato që munden me qenë, do me thonë, që munden me përfundu në gjyq, shumica deri 90% të cases përfundojnë pa shku në gjyq. Edhe në nuk dimat do të ketë gjyq. Gjithë e dim që kjo ka implikacione politike, por në momentalisht nuk përflasim për ndonjë gjithë, vetëm për hetime. Si kur ka qenë hetimi për shambull i Hillary Clinton, ose hetimi i Hunter Biden? Po.
Hunter Biden ishte, me informacionet e mia, Hunter Biden ishte derivat e gjithë veprimtarisë politike të babait vetë që sot është presidenti. Ndërkohë që zotëria në fjalë Donald Trump po akuzohet për marrjet të drejtë për drejtë informacioneve konfidenciale të shtëpisë bardh, i cili ka sekrete, të cilat nuk duhet i ditë, nuk duhet i zotëroj as kush, i cili nuk është pjesë asaj administrate. Kështu që në qoftë se ti e quan këtë lloj çështje si 90% e çështjeve që hetohen po nuk përfundojnë gjykat, atëherë Donald Trump i pas ka përdal fitimtar, si pas logjikës tale. Sepse kjo lloj çështje e rëndësishme edhe çështja çështjet janë të ndryshme, por gjithashtu ato që nuk përfundojnë në Amerikë, ato që nuk përfundojnë në gjyq, zakonisht mirin vesh para se të shkojnë në gjyq. Do me thonë, persona Nixon, kur ka thonë që do t'jap dorheqje. Për atë po flasë, do me thonë që ne nuk e dim ende se çka është duke bë, edhe mundën që nesër organizata Trump ose avokat e zotit Trumpit edhe FBI të mirën vesh të jipen të gjitha dokumentet edhe të mbulohet kjo punë, sepse është shumë profil i lartë. Më herët nuk ka pas asnjë president që i ka marrë dokumentet konfidenciale. Më thonë, është hera e parë, nuk ka precedent për ashtu diçka. Edhe pajtohëm që është kjo punë e profilit shumë të lartë politik. Nërë, edhe diçka të fundit, zoti Gashi, për ta përfunduar këtë bised? Gjë e fundit që duhet të thamon, të ambyllin pak bugur, me që se pali pak debat që konstruktiv. Ideja është vetë bodyguardët e zoti Trump e kishë ndimuar FBI-n, si pas informacioneve që jetë BBC News. Dhe dhe që është një nga burimet më të besushmet momentalisht në botë. Dhe raqë kosa zoti Trump ka ndimuar FBI-n, tregon që vetë zoti Trump është i hapër për çfarë doloj jetimi kundre shtetit, sepse në Amerikë më e madhe se gjithë është Amerika. Pakën, neve këtë kemi mësuar në përshkolla, këtë kemi mësuar për Amerikën. Bi çdo njeri është vetë Amerika. Nuk ka unë, apo nuk ka primus në Amerikë. Atëre, përfundojmë këtu, zoti Gashi, zoti Shqipol, ju falenderoj shumë që u bët pjesë se këti diskutimi në Euronews Albania, lidhur me të se çfarë ka ndodhur sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Donald Trump. Faleminderit.